Pero tash kemi pa edhe në biznes. Qysh po të ecë dhe qysh po do këtë kjo fushë e re të cilën e ki përzgjedh sot? Mirë, u kom pak problematike në fillim, se me çka ku më mirë, edhe e kom pas adin shumë një farë si Faze ku me frike, fillu po. Po, besoj që tash jo më ambientu shumë mirë, kom bo një stabilitet financiar të mirë, që Je edhe brand ambasadori disa kompanive të ndryshme. Po, bashkëpunoj me disa kompani. A po fiton ma shumë si brand ambasador apo me koncerte? Qërë me tregu drejt, me muzik ka fitime shumë marramenset, më të mëdha, të shpejta, amo edhe kosto e jetesës është më e shtrejtë. A është e vërtet se qysh vim parët shpejt, shkojnë shpejt? Shkojnë shpejt, me muzik po. Ti mundesh me ditë ma mirë, për arsye se e ki edhe vetë burrin, do me thonë, kogja aktiv në për koncerte edhe është njëri ndër figurat më të përfolëra sa i përket muzikës, edhe ai ka përfitime për muzikës edhe ti e din ma mirë që qa që vin parët shpejt edhe shkojnë shpejt. Edhe kosto është më e madhe, për shembull, unë tash nuk e kam problem, unë e veshi një maicë 5 euro. A më rri mirë. Atëherë do me thonë, o deshke me këshyrë me ble ma shtrejt se Gjiku. Gjiku ka këshyrë me ble ma shtrejt se ai tjetri, ai jetë kuptu, edhe u ko një farë si gare për me shpenzu pare se cili ma shumë. A mendon që ka qenë budallaki, shpenzimet e tua rreth veshjeve dhe Shumë, budallaki mi ble një për patika 1500 euro, një maicë 700-800 euro, budallaki, unë e shoh, sot e shoh budallaki. Se Nuk të arritim vetë besimin, apo jo? Jo, absolut jo, absolut. Atëherë, nejsë. Okej. S'po foli. Ma mirë. Okej. Fero, tjetër diçka nga aspekti i biznesit. A ke ndonjë plan të afërt? A mundemi me të pa ndoshta me një biznes tëndin, një lami tjetër ose një fushë tjetër përpos veshjeve? Jam i angazhum edhe Ka shku menja në dënja me qenë menaxher? Kam shumë motiv. Menaxher në shka? Menaxher i artistave? Jo, yes. Muna, për shembull, muna... Jo, do mos dëshmërisht se cili artist shkon rrugë të keqe, Fero. Ndoshta ti mundesh me qenë një këshillues shumë i mirë, qysh me mujt me bo karrierë pa u fut në për rrugë të këqija. E di sakt, besoj që ma mirë është une me pas një shoqëri të shëndosh me artistat. Se unë sa do që mi u ik, sa do mi ik muzikës nuk muna mi ik faktit që do me thonë jena konë kejt bashkë, edhe nëse jena konë kundërshtar, jena konë bashkë, se jena konë me një garë. Se cili o ma i miri. Edhe gjithsesi ma mirë unë besoj që është me pas një shoqëri të shëndosh me ta. Sa herë takona me ta me pas një muhabet mirë, se sa do që përzihesh me industrinë e muzikës, gjithmonë vjen personi tret, personi katër që shtin fjalë edhe... Vjen të lash janë shpi, thonë. Po edhe me ti i keq, ai të kupton, nashte ti e ki iniciativën edhe qëllimin e mirë për personin fjalë, po mundesh me meti keq tu u mënu me bo mirë, nashte të ka ndodhë me meti keq tu u mënu me bo mirë. Patjetër, sidomos edhe nga aspekti gazetarëve, gjithmonë mundesh me përfundu e keqja. Asnjëherë nuk të pyet kërkush për arsye pse. Po, cili është plani? Plani është se une jam momentalisht në bisedime me shumë njerëz që janë suksesshëm në bizneset e tyre, kam shoqëri shumë të mirë me ta, nuk marr hapa më gut, se shumë herë që kam marrë hapa më gut, nuk më ka shku mirë, edhe kam planet e mia, planet janë pak konfidenciale, për arsye se sa herë që i kam kallëzu dikujt që kam me bo diçka s'kam bo. Edhe jam të shku në hapa të sigurt, ka dal ka dale, a kam motiv, motiv herë kam, herë s'kam, po disiplin kam shumë. Edhe jam një person që kur ti pikna një senit deri në fund pa e qu në fund se lo, edhe kam plane. Gjithsesi, tash kom e Ne shku. do jemi këtu, do ta shohim se çka do na sjell Fero, tash e Sakt. Gjithsesi, jam të shku edhe në Kinë tash. Besoj që të muajin e ardhshëm kom e shku në Kinë. Jam të shku pak a shumë Çka? me këshyr Kinën. Se këtë Kina po Me na gjetë do një produkt interesant për me sjell në Kosovë, apo jo? Ka mundësi. Jam tu shku ma shumë... Ide shumë e mirë biznesit. Po, jam tu shku me vizitu, do me thonë se ajo është për sa i përket prodhime, Kina është numër një në kitë botën. Edhe kom një ftesë prej një shokut tim, për me shku bashkë me ta dhe jam tu shku me këshyrë, pse jo.